Shikues ndëruar, mirë se erdhët në emisionin Betimi për Drejtësi. Pjesëmarrja e qytetarëve në vendimarrje është parakusht për zhvillimin e demokracisë lokale. Sonte do të trajtojmë temën e pjesëmarrjes së qytetarëve në procesin e planifikimit të buxhetit të komunës. Cilat janë sfidat dhe praktikat e mira të përfshirjes së qytetarëve në vendimarrje? Sa janë të vetëdijshëm qytetarët për të drejtat, mundësitë dhe rëndësin e pjesëmarrjes në procesin e buxhetimit? Sa i kushtojnë rëndësi komunat sigurimit të pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje? Çfarë mund bëhet më shumë? Për gjitha këto ju ftoj të ndisni emisionin i cili ju jep përgjigje pyetjeve që ndërlidhen me procesin e planifikimit të buxhetit. Jo rrallëherë ndodh që buxheti komunal të mos reflektoj nevojat dhe kërkesat e qytetarëve në komunat e Republikës së Kosovës. Përpasoj projektet jetike për mirëqenjen e qytetarve mund të mbesi njashtë planifikimeve bugjetore të komunave. Gzim Shala, hulumtues i lartë në Institutin e Kosovës për Drejtësi, thekson se pjesëmarrja e qytetarve në procesin e planifikimit të bugjetit është jetike dhe si pas ti, komunat për te i përmbushjes e obligimeve ligjore duhet të sigurojnë mundësi praktike dhe efektive që qytetarët të jenë pjesë e draftimit të buxhetit të komunave të tyre, qysh në fazat e hershme. Vetideja e shkallëzimit të niveleve të qeverisjes ndërtohet mbi premisën që institucionet publike të jenë sa më afër qytetarit. Në Republikën e Kosovës, institucioni i parë nga i cili një qytetar merr shërbime është komuna në të cilën ai jeton. Dokumenti më i rëndësishëm mbi bazën e të cilit vepron një komunë e caktuar dhe mbi bazën e të cilit përcaktohen edhe mundësitë, prioritetet dhe planet e një komune të caktuar është buxheti i komunës. Andaj, me qëllim që ky dokument vjetor me një rëndësi kaq të madhe të pasqyroj drejt nevojat e qytetarëve, është i rëndësishëm që i njëjti të bëhet në koordinim me qytetarët, e i cili koordinim nuk mund të arrijë asnjëherë nëse qytetarëve nuk ju jepet mundësia praktike dhe efektive që të jenë pjesë e draftimit të buxhetit vjetor që nga fazat e hershme. Në mënyrë që të arrijet kjo, komunat sipas ligjit dhe akteve të tjera në fuqi obligohen që të mbajnë dëgjime buxhetore me qytetarët. Komunat duhet të japin rëndësi kësaj pjese në mënyrë që dëgjimet e tilla mos të jenë vetëm formale, por nga të njëjta të nxjerrin prioritetet dhe nevojat reale të qytetarëve dhe të njëjtat kërkesa të përfshihen në buxhetin e komunës. Me këtë rast është e rëndësishme që secila komunë të bëjë përpjekje të arsyeshme që këto dëgjime buxhetore të kenë një përfshirje sa më të gjerë të qytetarëve dhe përmes trajtimit serioz të prioriteteve dhe kërkesave të përçohet mesazhi për përfshirje të qytetarëve në draftimin e buxhetit. Sa i përket sfidave kryesore në procesin e përfshirjes së qytetarëve në draftimin e buxhetit, fillimisht kemi sfidën e edukimit të përgjithshëm të qytetarëve mbi të drejtën e tyre për të marrë pjesë në draftimin e buxhetit. Kjo sfidë duhet të tekalohet përmes fushatave të vazhdueshme avokuese të gjitha institucioneve, përmes të cilave synohet të njoftohen qytetarët mbi të drejtën dhe mundësinë e tyre për të marrë pjesë në këtë proces. Dhe pas kësaj sfidë mbetet edhe vetë procesi i draftimit të buxhetit, i cili nuk lë shumë hapësirë për inkorporimin e kërkesave të qytetarëve në draftin final të buxhetit. Vetë përfshirja e kërkesave të qytetarëve në buxhetin e komunës përçon mesazhin pozitiv tek secili qytetar për mundësinë dhe rëndësinë e pjesëmarrjes në draftimin e buxhetit për komunën përkatëse. Kryetarët e komunave të intervistuar për emisionin Betimi për Drejtësi theksojnë sfidat dhe praktikat lidhur me pjesëmarrjen e qytetarëve në procesin e buxhetimit në komuna. Po, realisht në komunën e Rahovecit, kështu ka qenë edhe në mandatin e parë, kështu edhe në mandatin e rritash, ka dy praktika. Le të themi, njëra praktika është ligjore, që organizohet edhe zbatohet përmes Komitetit për Politikë dhe Financa, një komitet obligativ, cili organizon dëgjime të organizuara buxhetore, kuptohet për të dëgjuar shqetësimet, nevojat, kërkesat dhe interesat e qytetarëve. Po, është edhe praktika tjetër e cila aplikohet nga kryetari i komunës dhe ekipi i tij, që organizon konsultime publike, diskutime publike, po ashtu për të informuar
rrjedhim është edhe për dëgjuar kërkesa, shqetësime, nevoja dhe interesat e qytetarëve të komunës së Rahovecit. Në praktikën e dytë që e aplikon kryetari i komunës me ekipin e tij, natyrisht mbahen procesë verbale, mbahen takime për çdo fshat dhe lagje të qytetit dhe organizohet, domethënë organizohen takimet janë jashtëzakonisht të frytshme për shkak se ka edhe interaktivitet. Ndërsa te praktika që e aplikon Komiteti për Politikë dhe Financa, marrin pjesë përfaqësues të gjitha partive politike që janë të përfshira në Komitetin Obligativ për Politikë dhe Financa të Kuvendit të Komunës Rahovec. Si vjet, përkundër faktit që ka pas edhe kemi ende probleme me pandeminë, përballje, ballafaqime, Komiteti për Politikë dhe Financa ka organizuar 14 takime buxhetore, dëgjime buxhetore, ku 5 janë në qytet dhe janë organizuar në brenda një dite, ndërsa të tjerat janë në lokalitete më të mëdha, po kanë qenë të ftuar qytetarë të shtresave të ndryshme për të dëgjuar edhe për të ngritur shqetësimet edhe për të paraqitur nevojat dhe kërkesat para kryesuesit kuvendit komunës, Zotë Afrimdina, dhe antarëve të tjerë të Komitet për Politikë dhe Financë. Është janë incizuar takimet, ka procesë verbale, ka është i paraqitur edhe numri i pjesëmarrësve me bashkë me nënshkrimet që janë të konfirmuara dhe natyrisht pas gjithë këtyre dëgjimeve buxhetore që i organizon KPF-ja, si organ obligativ i kuvendit, bëhet një raport, një proces verbal dhe pasqyrohen të gjitha kërkesat, nevojat dhe shqetësimet e ngritura në ato takime që kanë karakter të dëgjimeve buxhetore. Po ashtu edhe kryetari i komunës kur organizon takime, konsultime, diskutime me publikun, e njëjta gjë bëhet. Edhe parafërsisht ka kërkesa, shqetësime, nevoja dhe interesa të ngjashme, sikur me këtë praktikën që aplikohet nga kryetari i komunës me ekip, po ashtu edhe nga Komiteti për Politikë dhe Financa. Nëse e përjashtojmë vitin e fundit, do në këtë vit, kur kemi pas kufizime për shkak të pandemisë, praktika ka qenë që është dalë në përbashkësi lokale, në gjitha bashkësitë lokale, gjithmonë janë dërgu ftesat edhe përmes rrjeteve sociale, po edhe përmes shpalljeve fizike, edhe drejtori financave edhe zyrtarë tjerë komunal kanë diskutu me banorët e së cilës bashkësi lokale edhe i kanë marrë kërkesat e tyre për buxhet. Do të thonë, këtu i kemi quajtur dëgjime buxhetore. Ndërkohë, paraprakisht, unë gjithmonë kam dalë. Unë kam dalë edhe unë vetë, po jo në takimet të dëgjimeve buxhetore. Kemi një farë sistemi që dëgjimet i bojnë, më thonë, shumë e precizë, ashtu teknike. Edhe në fund i kemi mbledhë edhe i kemi vendosë prioritetet këtu. Pse i kemi vendosë prioritetet këtu? Për shkak se me ju dhonë një shembull, 200 km rrugë i kemi bërë për 2 vite e gjysë. Edhe ende kemi rrugë të pashtrume, më thonë, kemi qytetarë që t'i nxjerrin fëmijët në baltë kur shkojnë në shkollë, edhe definitivisht që nuk mundemi të gjitha në njëjtën kohë me i kry, kështu që po i marrim kërkesat, edhe atyre me siguri se duhet me gjithë metoda për me i vendosë prioritetet se cilat prej aty në kërkesave ka mundësi me u kry, për shkak se të gjithat jo. Metoda vendosjes prioriteteve ka qenë shumë e thjeshtë, do të thonë kemi thjeshtu aty ku ka banor më shumë ose aty ku rrugën e asfaltuar ose të shtruar me kubza e kanë më larg. Këto kanë qenë prioritete të thjeshta por mos me pas keq kuptime. Për më shumë ne kemi organizuar edhe takime duke aplikuar praktika të tjera. Për shembull, kemi bërë disa takime me kryetar të këshillave të lagjeve dhe të fshatrave të komunës së Rahovecit. Pra, jo një takim, po disa takime. Kryetari i komunës po ashtu ka mbajtur takime edhe me organizatat jo qeveritare. Kemi pas edhe takime me grupe të veçanta të interesit, si takime me student, pastaj takime me fermer, takime me drejtor shkollash e me organe drejtuese të shkollave për shembull këtë vit, edhe për shkak të përballjes me pandeminë,
sikurse edhe kemi organizuar edhe takime të cilat kanë dalë si rezultat I vizitave ose të përballjeve gjatë procesit të realizimit të projekteve investive në qytet dhe në fshatrat komunës Rave. Të gjitha këto me qëllim që të kemi maksimalisht, do të thonë eliminim të çfarëdo mundësie që të kemi disproporcion midis kërkesave, nevojave, shqetësimeve që I kanë qytetarët dhe asaj që quhet procesi planifikimit të buxhetit të komunës, hartimit të buxhetit për që sipas këtë angazhimeve tona ka për qëllim edhe zotimeve tona ka për qëllim që të jetë I harmonizuar pra buxheti I komunës Rravecit të jetë në përputhshmëri maksimale me kërkesat, nevojat, shqetësimet dhe interesat e komunitetit. Edhe besoj që këtë e arrim përmes aplikimit të këtyre praktikave të cilat neve na shërbejnë që të kemi njohuri thelbësore edhe për kërkesat, edhe për nevojat, edhe për shqetësimet, edhe për interesat dhe ato ti artikulojmë dhe ti integrojmë në procesin e planifikimit të buxhetit për ti realizuar natyrisht në përputhje me mundësitë buxhetore ose kapacitetet buxhetore që ka komuna e Rravecit. Pjesëmarrja e qytetarëve në procesin e buxhetimit në komuna vazhdimisht ka qenë temë diskutimi në Asociacionin e Komunave të Kosovës. Kryetari këtij asociacioni, Imri Ahmeti, njëherë është kryetar I komunës së Lipjanit, thotë se komunat vazhdimisht bëjnë përpjekje që të ketë sa më shumë aktivizim të qytetarëve në procesin e buxhetimit në komuna. Në fakt është një proces që ndodhë normalisht I bazuar dhe mbi ligjet që janë fuqi në gjitha komunat para se të ndërtohet buxheti. Ndoshta niveli pjesëmarrjes qytetarëve në nivel të buxhetimit në për komuna nuk është në nivelin e kënaqshëm, megjithatë angazhimet e komunave janë që pjesëmarrja qytetare të jetë sa më aktive, sepse as sa do të jetë aktive qytetaria jonë ose aktivizimi tyre në vendimare të ndërtimit të buxhetit do të ketë një buxhet më adaptiv dhe më të përshtatshëm për vetë qytetarët. Prandaj angazhimi I gjitha komunave mendoj që është në nivelin e kënaqshëm, ka edhe kolegiumin e departamenteve ose drejtorive të financave në nivel të asociacionit që I bën angazhimin e vet në teren në mënyrë që të ketë pjesëmarrje më aktive. Shikoni, jo, unë mendoj që ka hapësirë që të kemi akoma më shumë aktivizim qytetar në vendimarrje për ndërtimin e buxhetit. Megjithatë, komunat e kryen procesin e dëgjimeve buxhetore duke informuar qytetarët për vend takimet, për kohën e mbajtjes së dëgjimeve buxhetore. Prandaj hisja e përgjegjësisë të komunave për këtë angazhim është e mirë e kryme, po pjesëmarrja qytetarëve ndoshta kanë nuk është në nivelin mjaftueshëm. Pse ndodh që qytetarët mos të kenë pjesëmarrje në nivel të kënaqshëm në dëgjimet buxhetore të organizuara nga komunat dhe sa merren parasysh kërkesat e tyre në buxhetin komunal? Përvoja ime në dëgjimet publike është e rregullt. Edhe ka që ka zume që një 15 vite jam kryetar I fshatit. Edhe rregullisht kam marrë dëgjime publike, kam marrë pjesë. Edhe me buxhetin një më kon te dikoni më të kënaqshëm, por si thash pak më herët, si për fshatonin do të thonë janë disa projekte që me pa u kry për këtë vit, presim vitin e ardhshëm, kemi premtime për fshat, për komunës që vitin e ardhshëm do të realizohen të gjitha projektet që I bëna kërkesa. Fshatarët e kanë vetëm ditën e ajt kanë takime me kryetar kushim të pëknaqen. Mirë për shkak e pandemis këtë vit, nuk kanë pas takime asë fshatarët me kryetar në komunë shkak e pandemis që nuk e leo të bime me vane. Për këtë vit, muna me arsitu që e mështë shkak e pandemis. Vitet e kalu me vitet tjerë kanë marë në dëgjime publike me aftushëm, sala akon e përmbushëm, plët. Edhe, po këtë vit, shkak e pandemis, nuk kanë mujtë me majtë. Edhe si vetë, këtë vit s'kemi majtë, dy takime kanë majtë këtë për shkak pandemis, vetëm dy takimi ato I kena marrë herët. Deri me këtu, të tre vitet mandatit të kryetarit të komunës nuk kem kanë kënaqur, as pak, sa I përket fshatit. Për nivel të komunës, ka punu kryetari, në gjitha nivel të komunës, gjitha projektet I ka kry, shumicën, mirë për fshatonin nuk I ka arë rëndë një herë, s'ka kry për fshatonin një hiqë, për përreshtim të thash rruga të fushore I ka kry,
por sa i përket do kanalizime, kemi do trotuara, ndryshim publik s'kemi. Komuna Rovecit është një ndër komunat më të transparente në Kosovë. Ke marrë pjesë shumë herë në veçime politike. Është një ndër rastet që është realizuar një projekt të në fshatin mbrojtësor, ka qenë çështja e ndriçimit publik dhe një pjesë të kanalizimit që atë kërkesë e kumbo e ka realizuar. Dhe më thëmë, mirët me qytetarin, si kërëtori ashtu dhe drejtor. Në shumicën e vendë këtë katune po realizuar, fshatin tonë është më pak, po me rëmë. Për shkak që edhe kuptohet buxheti komunës është i limituar, por që shumica realizohet për qendrosë janë të realizuar. Zakonisht komuna na dërgon si kryetar të fshatra, plazhe, ftesat. Edhe me shkrim edhe në maqëllon përmes mesazhit, janë të njoftuar, po nuk e di pse s'morën pjesë. Unë pësoj sa herën konë ka pasë. Edhe mirën për asë shkërkesat, vinë, në karton, i këqyrin. Une po flasë për fshatin mbrojtësor, kisha pas dëshirë me konë edhe pak ma shumë të angazhumë, me gjithë se janë, po edhe pak ma shumë. Unë po flasë për qeshtin e ujtë, kem një problem të madhë të qeshtin e ujtë, jem një ndër fshati vetëm këmë në Rovecë që nuk kem ujtë. E kema adresu, po që është pak problem realizu. Nuk është që s'janë marrë me problemin, po përshkak që po kështon. Komunikimi vazhdimisht ka qenë është prezent i qytetarë, interesimi për buxhet është shumë interesant. Nëse këshillë lokal jem mundu maksimalisht në transparencë, çdo cent, çdo qindark me qenë modit bashkësia lokale, se sa është nda për këtë pjesë tonën, sa po investuat në këtë pjesë, dhe realisht janë investu shumë. Shumë rrugën bëhë këtu ku, kem një rrugë alternative që ka qenë masë e nevojshë e përshkrakimin i qytetit, si që përndohë tash, për shemën, absolutisht punë 3 minutë tash ti, del ka pjesa mra pa shkollë, i thojnë atje, tash është ka investuat ku lidhët pashtia 5 lokale i qytetit Gjakovës me fshatin ose ka tje. Jënë ka bëndo lidhët tjerë zakonshme, do investime, për do rrugë, si për ndryqimi ka arrit gati 70% në bashkësinë tonë lokale me qenë gjithë të rrugët me ndryqim. Ta falendoj këshillin komunal, kryetarin e kuvendit komunës, pa pas nëj, që më thonë, nëj debolez, po ka punu njëri dhe unë e kom shqep me apranu realitetin. Heq ma lakë se që thash para do dite, është miratu buxhetin në kuvendit komunal Gjakovës për vitin 2021, ka pas një pjesëmarrje, përveç asaj online që thash, tash është e mundshme edhe pjesëmarrja online, për shkak se salla, të thash të vërtetën, është një sallë që nuk për gjithë ata qytetarë është problem me marr pjesë, është vendos kuvendi komunal tash një objekt tjetër ka pas, që prej bashkisë tonë lokale, unë përveç kryetarit edhe nën kryetari këshillit lokal kanë qenë shumë qytetarë kanë qenë, do të thotë, më me thon dikon janë 20 qytetarë kanë qenë që janë ardhur me ide të ndryshme dhe është karakteristikë si shumica aty në kanë shtru kërkesa. Kanë shtru kërkesa, kanë dhënë ide se shka mund bëhet për lokacionin tonë, që shumë ma mirë. Nuk kom varë veç për i këshillit lokal, shka më bënë, për edhe qytetarët. Unë përfoli lërishë si qytetarës, përfoli si o dhe si një lokaliteti, sa i përket përfshimis bugjetit komunës, përsa ka bugjet, na jena mjeftë knashën me që budget sa ka pas komuna dhe sa është përfshi për lokalitete, për rrugë, kanalizime, ujësjelës, në jena shumë të knaqen. Për ndryshe, normal, ka ankesa minimale, po mujim me thonë lirish që sa ka pas budget komuna, mi marë një shumë për shumë, diku dej 100.000 euro, ka përfshi bugjetin dhe në 80.000 euro të shfrytëzimit. Ka 20% që mujë me thonë plus minus. Unë e këmë marë non-stop, këmë marë se edhe si o dhe si një lokaliteti, këmë marë non-stop pjesë në ato mbledhje të bugjetit, edhe parafrasisht
Unë e mundam e thonë lirisht, sa ku marë pjesë dhe sa jam i përfshinën to, lirisht mundam e thonë për lokalitet teme një në përfshinë bilet diku 80%. Jënë realizu edhe jënë apërgu. Tani, pse po ndodhë? Në fakt është vështirë me detektu saktë arsyen e mos pjesëmarrjes, por unë mendoj që një pjesë e qytetarëve për shkak të angazhimeve të tyre të përditshme dhe për shkak të ta quaj kushtimisht të pabesimit që do të ketë efekt ose ndikim në ndërtimin e buxhetit dhe nuk marrin pjesë, një pjesë e tyre e nënçmojnë si proces, por kujtoj që jemi në një nivel të rritjes të përgjegjësisë në këtë drejtim. Në raport me vitet e mëshme ka një interesim pak më të shtuar. Tani në fakt, duke u bazuar në përvojën time, unë buxhetin e ndërtoj ekskluzivisht mbi kërkesat që janë më kapitale të vendbanimit dhe qytetarëve. Sepse llogarisë buxhetet e kapitaleve në komuna janë buxhete që duhet t'i dedikohen nevojave të qytetarëve dhe janë mjete për qytetarët, prandaj zakonisht në buxhet për investime kapitale futen projektet që kërkohen më shumë nga qytetarët dhe aty ne japim prioritet. Nga njëherë si kryetar komunash, atakohemi që aty përmbahemi kërkesat qytetarëve apo ti përmbahemi një vizionit ton për ndërtime. Dhe mes këtyre dyja ne normalisht që duhet të gjejmë një kompromis, një balanc, kështu që në shumicën e rasteve personalisht si Lipjan i adaptohem nevojave dhe kërkesat qytetarëve të rënd. Derisa qytetari e shef që nuk ka ndoshta një mbështetje të madhe në kuptimin e interesimeve të tyre, atëherë sigurisht që edhe aktivizimi është më i vogël. Në anën e kundërt, komunat kur e shohin që ka një insistim më të madh të qytetarëve të një lokaliteti për një projekt caktuar, normalisht që ne e marrim minera tim put. Po nëse e shohim që s'ka, normalisht atë shkojmë me vizionet tona. Nganjëherë edhe qytetarët dinë të bëjnë kërkesa vetëm për personale, po jo edhe kolektive, që janë në interes përbashkët një lokaliteti të caktuar. Edhe këto sjellin pastaj dilemat edhe në vendimarrjen e komunave. Është e vërtet është reale thuhet se njoftimet, ftesat, thirrjet publike, shpalljet, pastaj komunikimi përmes rrjeteve sociale, si dhe thirrjet telefonike, po ashtu, janë instrumente të cilat kanë për qëllim me nxit sa më shumë ose me kriju një mjedis të pjesëmarrjes sa më të madhe të qytetarëve në dëgjime buxhetore. Po dua ta theksoj një element që besoj që është më rëndësishëm dhe se di është fatkeqësisht apo fatbarësisht, po në ato takime ku merr pjesë kryetari me ekipin e tij, ka pjesëmarrje më të madhe të njerëzve në konsultime publike, në diskutime publike. Ndërsa ato takime të cilat organizohen, e që janë ligjore tash, krejtësisht ligjore bile të parapara me ligj, platemi dhe obligative, dëgjimet buxhetore që i planifikon, i organizon dhe i mban Komitetet për Politikë dhe Financa, përkundër gjitha angazhimeve që i bëjnë, në vend thirrje, shpallje, 14 përpara, domethënë shohët 14 qëndron thirrja, shpallja e tjera, numri ndoshta i qytetarëve është më i vogël. Edhe kam ardhur në përfundim pse po ndodh kjo në disa vite. Për shkak se për shkak të ligjit për qeverisje lokale dhe përgjegjësive që ka kryetari i komunës. Pra ndryshe pritet kryetari me ekipin e tij, edhe pjesëmarrja është më e madhe, interesimi pra është më i madh, për shkak se ndoshta kryetari duke ia ditur tash qytetarët përgjegjësitë edhe mandatin që ka, edhe në kuptimin e vendimmarrjes, edhe besueshmëria është më e madhe, edhe interesimi është më i madh, po edhe nëse le të themi duhen me dhën vërejtje, kritika, propozime të reja, më lehtë mund t'ja thonë nështë atë kryetarit, edhe më shumë mundësi ka kryetari me ekipin e ti, edhe prandaj edhe pjesëmarrja është më e madhe. Tani, pjesëmarrja, drejtën më ju thonë, në gjithmonë kemi dëshirë me pas ma shumë pjesëmarrje, jo vetëm për hirë të procesit dhe demokracisë, po edhe për shkak se na leton punën. Nëse pjesëmarrja është e madhe në për dëgjime bugjetore,
atyre ne kemi më pak nevoj me u rikthyt të njëjtat probleme me qytetarë në zyre ose në vende tjera. Kështu që shpresoj që në vitet që vijnë gradualisht rritet pjesëmarrja, ndërsa sa kemi mundësi me punu me ato prioritete, po besoj që goxha afër kemi mri, për shkak se i kemi nxjerr edhe disa koncepte bazë të punës. Për shembull, unë i quaj me TIKA. I kemi pas 27 shkolla pa ngrohje, edhe kemi vendos mos me pas mos stufa në për klasa. Na kanë mbetë edhe 5, më duket. Disa kryen si vjet edhe vitin tjetër mbyllet. Tani, qysh kemi vendos cila shkolle e para, cila e dyta, cila e treta ka qenë me madhësitë shkolles. Prap, jemi detyruar me nxjerr një kriter të thjeshtë për me mri me kuptu të gjithë, që nuk ka ndonjë kriter që nuk duhet me qenë, ndonjë kriter të çuditshëm. I kemi marrë kërkesat, atyre kemi vendosë formula të cilat ne kemi besu, unë edhe kolegët e mi, që janë ferë edhe janë të drejta, të paktën të kuptueshme asisoj. Po një pjesë e mirë e prioriteteve që dalin për qytetarët kryhen, jo të gjitha, definitivisht jo të gjitha, për shembull kemi shumë kërkesa për kanalizime, po ne presim fazën e katërt të punës në kanalizimin kolektor në komunin e Gjakovës, e treta po kryhet me kolektorët kryesorë dhe me impiantin për trajtimin e ujnave të zezat të qytetit. Te kanalizimet ndërhyjmë aty ku është jashtëzakonisht e domosdoshme, për shkak se janë kostot të mëdha, edhe nuk janë vetëm gypat. Tani jemi detyruar me pas edhe impiante. Do të thonë, kjo që duhet me prit. Ka disa kërkesa që nuk mundem me i realizuar dhe provojmë të shpjegoj, po të tjera ato që mundemi po patjetër. Në çështën në vitin e parë të qeverisjes ka qenë shumë më vështirë, në vitin e dytë kemi pas lehtësira më shumë. Tash jemi në vitin e tretë dhe ne kemi arritur tash një stabilitet, një qëndrueshmëri edhe një integrim të mirë, le të themi, një integrim jashtëzakonisht të mirë të kërkesave, nevojave dhe shqetësimeve që kanë qytetarët e komunës Rahovecit. Unë besoj që edhe në këtë vit ne e kemi bërë jashtëzakonisht kërkesat e adresuara vitin e kaluar për këtë vit, kanë mërrinë me kriju një stabilitet. Pra kanë kriju, kemi arritur me kriju një, le të themi, një knaqësi të qytetarët nga pikpamja e veprimeve të cilat i kanë ndërmarrë komuna Rahovecit në zgjidhjen e problemeve të cilat janë prioritare për komunën dhe janë kërkesa reale e shqetësime e nevoja të mëdha të qytetarëve të komunës. Ndërsa për vitin 2021, ne mendoj që kemi avancuar edhe më shumë dhe unë besoj që shqetësimet thelpsore, kërkesat më të rëndësishme që kanë qytetarët e komunës Rahovecit dhe pritjet të cilat ata i kanë nga komuna atyre, përkundër ballafaçimeve, sfidave e kapaciteteve të kufizuara buxhetore, ne kemi arritur thash të përfshijm, të integrojmë mirë, dhe unë besoj që viti 2021 do të jetë me mundësi edhe më të mëdha për komunën që pritjet e qytetarëve të jenë të minimizohen dhe në mënyrë që ata ta shohin se komuna Rahovecit kretë që ka pas mundësi dhe ka mundësi të bëjë në adresimin e shqetësimeve të tyre dhe zgjidhjen e problemeve të tyre, po bën edhe me buxhetin që e ka miratuar tashme, po edhe me grantët e shumëta të cilat i fiton komuna Rahovecit, ndoshta fal vlerësimeve pozitive që i ka në disa fusha nga organizatat të ndryshme, qofshin ato vendore, qofshin ato ndërkombëtare. Edhe unë besoj që procesi planifikimit të buxhetit, i hartimit të buxhetit dhe i planifikimit të buxhetit për vitin 2021, që ka ndodhur me datën 29 shtator, është miratuar në kuvendin e komunës, ka pas ose ka mundësi që në nxjerrë lehtësisht në përfundimin se ka një përputhshmëri të maksimale ndërmjet komunës së Rahovecit, udhëheqjes komunale dhe
kërkesave, nevojave, shqetësime dhe interesave që i ka paraqit qytetari ynë, qoftë në dëgjime buxhetore, qoftë në debate publike, qoftë përmes organeve përfaqësuese të tyre, këshillave të lagjeve, këshillave të fshatrave, në qoftë në takime të drejtë për drejta, qoftë pastaj edhe të artikuluara edhe me shkrim e që i kemi të protokoluara në zyrat e drejtorive të komunës së Rovës dhe në zyrën e kryetarit të komunës së Rovës. Po besoj që Kosova, gjitha komunat, tash unë po flas për Gjakovën, po e kam një farë ndjenje që nuk ka dallim të madh prej komunës në komunë, është gjetë në disa procese të jashtëzakonisht të rëndësishme në të njëjtën kohë. E para është po ndërtimi i sistemit demokratik, konsolidimi i jetës demokratike, jo vetëm i përfaqësimit, mirë po edhe i kulturës civile në demokraci, që do të thotë pjesëmarrje, participim, po në të njëjtën kohë, mos harroni që 20 vite përpara infrastrukturën që ne ka trashëguar Kosova ka qenë e vendeve të botës tretë. Do të thonë veç një shembull më dhon, Gjakova është konsideruar që ka infrastrukturë më të mirë. Mirë po unë për ju them që veç për 2 vjet 200 km rrugë i kemë bërë në fshat, cilat nuk kanë ekzistuar fare, edhe nuk i kemë kry krejt. Ose për 2 vjet e gjys 44 fshatra janë lidh për herë të parë me ujë pijes, se nuk kanë pas. Tani unë po besoj që gradualisht kur ne i kryjm punët elementare të infrastrukturës, që do të thotë ujin, rrugën, kanalizimin, edhe ndriçimin ose energjinë elektrike, atyre komunat kanë me pas një farë luksi pak më të madh me vendosë se cilat janë ato projekte që avancojnë më tutje jetën e qytetarëve, qoftë në fshat, qoftë në qytet. Për momentin, unë ju thash që prioritetet janë pothuajse të vendosura. Nëse dojmë me qenë ferë dhe të ndershëm, janë të vendosura. Duhet me i kry, për shkak se nuk janë kry më herët. Kështu që në këto procese që janë paralele, po besoj që për pak vite, Kosova ka me mri në situatën cilën me të vërtet duhet me bisedu për me vendosë cilat projekte dojmë me i kry. Tash, ndoshta edhe qytetarët e din që prioritetet janë ato që janë edhe duhet me jetë matutje, edhe vetëm mundet me pas luftë cila lagje po e ka rrugën të parën, cila dytën, ose cila lagje po ka, shemu ta marim një trotuar për para, ose cila e dyta, e jo se a ka me u bo. Një aspekt me rëndësi cili ende nuk e ka vëmendjen e duhur në procesin e buxhetimit në komuna, ka të bëj me mos përmbushjen e kërkesave ligjore për buxhetim të përgjegjshëm gjinor. Në këtë drejtim, kryetarët e komunave thonë se ende janë larg arritjes së rezultateve të pritura. Edhe të ne, përkundër faktit që kemi angazhime ose kanë ndodhur takime, komunikim me për të zgjidhur sa më shumë probleme në kuadrat e kësaj teme ose kësaj çështjeje, është sfidë edhe qëllimi i madh buxhetimi gjinor. Pra organizon takime të veçanta dhe ne konsiderojmë që për sa i takon planifikimit ose buxhetimit gjinor, kemi akoma mundësi dhe gjendja lë për të dëshiruar, le të themi. Dhe unë mendoj që kësaj, le të themi, kësaj shtrese, ose këti pozicioni duhet shumë më shumë kujdes të kushtojmë në ta. Tashi, ne vetëm po ja nisim me mendu në këtë drejtim. Për shkak se ne gjithë prej nesh besojmë që nëse ndërtojmë rrugën, rruga është për dy gjinit, ose UIP ishëm, ose diçka tjetër. Mirë po, koncepti është një koncept i cili po vjen tani, duhet me pas kujdes, edhe prapë po them, e kemi obligative, pavarësisht se shumë njerëz na thojnë po bëni asfalt, po bëni asfalt, po bëni asfalt, na nuk po e çojmë nëpër orë asfaltin, po e çojmë te shtëpitë e njerëzve që banojnë. Këto tema kanë më na ardh fuqishëm në agjend në momentin kur i kryjmë baziket. Do të thonë kur nuk e kemi një fëmijë që del mbalt prej shtëpisë, kur nuk ka familje pa ujë të pijes, ku nuk ka rrugë pa ndriçuar natën, edhe kur i kemi kryme kanalizimet. Tash, a duhem na me prit një 100% që mos me bo kur gjo në aspektin e bugjetimit të drejt gjinor, po besoj që jo, kemi mundësi me nisë, për shkak se po i afrohemi momentit kur këto baziket kemi i përmbyll, duhet me fillu me mendu sërëzisht në këtë drejtim, po them, unë po besoj
që për 2 ose 3 vite nuk kemë më folë më për rrugë. Rrugë duhet më mirë mbajtë, se mirë mbajtë në gjithë botën, të jemi drejt, ato edhe dëmtohen. Mirë po për me shtru, rrugë të reja kemë pas shumë pak, për shkak se i përmbyllim. Unë besoj që në vitin 2022 në komunë të Gjakovës përmbyllen rrugët, edhe në fshatë edhe në qytet. Përmbyllet uji pijes, komplet. Përmbyllet ndriçimi komplet, atëherë flasim për çështje të tjera, për kanalizime po që po, po është janë nuk janë asete komunale, po edhe për tema të cilat kanë me qenë me pas ndjesin se çfarë po bëjmë edhe për buxhetin që sot në botë quhet me një ndjesi të theksuar në aspektin e gjinisë, po e kuptueshme. Asociacioni Komuna përmes kolegjiumit të drejtorëve të financave ka pas një aktivitet edhe është përpjek edhe përmes trajnime module të ndryshme që të eksploroj mënyrën sa më të mirë të aktivizimit sa më të madh të qytetarëve në dëgjimet buxhetore që organizohen për çdo vit nga të gjitha komunat e Kosovës. Dhe mendoj përpjekjet kanë qenë jashtëzakonisht të mira të komunave që vërtet kemi një aktivizim sa më të madh qytetar. Tani çështja pjesëmarrjes qytetarëve është një çështje këtë tjetër dhe në të njëjtën kohë në të gjitha komunat ka një përmirësim, një avancim në kuptimin e buxhetimit gjinor, duke marrë parasysh gjitha kërkesat edhe të organizatave të ndryshme dhe impaktin që ka në ndarjen buxhetore barazia gjinore. Në fakt kërkesat ligjore plotësohen pa asnjë problem. Problemi është sa ka një interesim aktiv të dukshëm në kuptimin e aktivizimit gjinor, se sa vetëm plotësimi i standardit ligjor. Të plotësosh një standard ligjor është shumë më e lehtë se sa të ndodh një aktivizim praktik i qytetarëve për kërkesën e barazimit gjinor. Do të thotë nuk e shoh problematike standardin ligjor, sa shoh problematike aktivizimin qytetar në kuptimin e kërkesave për barazim gjinor. Ministria në kuadër të sistemit të performancës kemi indikator të cilët përveç që kërkohet nga komuna të përmbushin detyrimet ligjore për pjesëmarrje të qytetarëve në procesin buxhetor, i kemi shtuar edhe komponentën e përfaqësimit të barabargjinor. Neve na intereson edhe në kuptimin e gjinisë se sa konsultohen gratë në nivelin lokal në procesin e planifikimit buxhetor. Komunat kanë fillu që të marrin parasysh rekomandimet edhe kërkesat ligjore, mirë po mund të themi që nuk janë në nivelin e kënaqshëm, ashtu siç edhe në përfaqësimin e barabargjinore në procesin e vendimarrjes edhe në pozitat vendimarrëse, por edhe në procesin e planifikimit buxhetor nuk është se adresohen kërkesat ligjore sa i përket buxhetimit të përgjithshëm gjinor. Situata me pandeminë COVID-19 ka sfiduar komunat në organizimin e dëzimeve buxhetore. Sidoqoftë, komunat kanë bërë përpjekje që të mbajnë takime, duke respektuar masat e pandemisë, por edhe përmes platformave online, në mënyrë që të dëgjohet zëri i qytetarëve. Pa dyshim që periudha pandemisë dhe kufizimi i lirisë lëvizjeve, distanca kërkuar e ka pengu marrëvajtjen e procesit të dëgjimeve buxhetore. Ne praktikisht i kemi zhvillu duke kërkuar të mbahet një distancë. Unë personalisht kam pas edhe konferencën online, fal shlirë ose fal hapur me qytetarët në mënyrë që ju kum përgjigj gjitha kërkesat të qytetarëve ose komenteve tyre që i kemi pas në rrjetet sociale, drejt për drejti, duke dhënë mundësi që qytetari të aktivizohet. Dhe ne kemi zhvillu këtë procesin e dëgjimit buxhetor edhe në këto masa të pandemisë, por normalisht duke ruajtur distancën dhe u përmbajtur masave anti-Covid. Kjo detyrimisht duhet ta themi që ka ndiku në këtë proces dëgjime buxhetore për juve Covidit. Këto takime këtë vit janë zhvillu virtualisht me Zoom. Për shkak se edhe koha kur kanë ndodhë dëgjimet, që është zakonisht fundi korrikut edhe gushti, duhet mu përmbyllë mbrenda gushtit, ka qenë koha në cilin kemë pas rritje të rasteve të pandemisë. Nuk e kemë pas kurben në rënje, për kemë pas ngritje, ju kujtohet gjithve. Dhe janë zhvillu online, do të thotë, janë zhvillu takimet virtuale me banor, me kryetar të bashkive lokale, në lokalitete të ndryshme janë ftu. Fatkeqësisht në këto takimet virtuale numri i pjesëmarrësve ka qenë edhe më i vogël. Po ne kemi qenë detyruar me bisedu të paktën me ta, jo vetëm për me përmbush një kusht ligjor, por e thash në fillim është shumë e interes për ne. Me i marë kërkesat fillimisht e jo pasit kryhet buxheti, sa atyre vetëm kemi zërë me vepru. Edhe dëgjimet buxhetore të cilat i ka organizuar dhe i ka mbajtur Komiteti për Politikë dhe Financa, si pas ligjit. Po edhe
debati publik i 6 mujorit par, po flasim për këtë vit që organizu kryetari komunës në salën e kuvendit komunës, po edhe format tjera të takimeve, të konsultimeve, të debateve publike, kanë qenë në përfushmëri, jam i bindur, edhe ka evidencë dhe ka të gjithë din, në përfushmëri të plot me uzimet, rekomandimet dhe masat të cilat i ka përcaktuar Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike me Ministrinë e Shëndetësisë. Niveli qendror ka miratuar një varg politikash për pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimmarrje. Zyrtarët e lartë të Ministrisë së Administratës së Pushtetit Lokal thonë se politikat e miratuara krijojnë obligime të mëdha për komunat në mënyrë që të sigurohet përfshirja e qytetarëve në procesin e vendimmarrjes. Megjithatë, sfidë mbetet zbatimi i tyre në praktikë. Ministria e Pushtetit Lokal, si dikaster përgjegjës për veçeverisjen lokale, dizajnon politikat dhe harton legjislacionin për veçeverisjen lokale, e në këtë kuadër edhe politikat dhe legjislacionin që ndërlidhen me pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimmarrje. Vitin e kaluar dhe këtë vit ne kemi rishikuar bazën ligjore, udhëzimin administrativ për transparencën e komunave, udhëzimin administrativ për standardet minimale të konsultimit publik dhe udhëzimin administrativ për teleprezencat. Sipas udhëzimit administrativ për teleprezencat, mbledhjet e kuvendeve të komunave transmetohen direkt online në faqet zyrtare të internetit të komunave dhe me këtë rast ju mundsohet qytetarëve që në kohë reale të marrin pjesë në punimet e seancave të kuvendeve të komunave. Po ashtu, edhe udhëzimi administrativ për standardet minimale të konsultimit publik obligon komunat që ato të publikojnë aktet e tyre para se t'i miratojnë, t'i vënë në dispozicion të publikut për t'i konsultuar ata dhe për të marrë komente dhe sugjerimet e tyre në mënyrë që të përkthehen pastaj në akte ligjore të komunave. Po ashtu edhe udhëzimi për transparencë ka një varg detyrash për komunat, duke përfshirë këto edhe qasjen e dokumentat publike, publikimin e akteve në faqet zyrtare të internetit dhe veprime tjera. Ministria po ashtu ka dizajnuar një sistem mjaft avancuar të menaxhimit të performancës komunale sa i përket ofrimit të shërbimeve me qytetarë. Janë gjithsej 113 indikatorë dhe në mesin e tyre janë edhe indikatorët e transparencës dhe përgjegjshmërisë së komunave dhe këta indikatorë neve na mundsojnë në baza vjetore të shikojmë statistikat se sa komunat po arrin që të përfshin qytetarët në procesin e vendimarrjes. Në vitin e kaluar, ne në bashkëpunim edhe me partnerët dhe organizatat e shoqërisë civile dhe komunat, kemi arritur të avancojmë sistemin ekzistues të performancës komunale dhe përveç statistikave, ne kemi shkuar edhe një hap më përpara për të parë edhe aspektin kualitativ. Në qoftë se komunat, për shembull, kanë pasur detyrim ligjor, si pas ligjit për veçeverisje lokale apo ligjit të financave të pushtetit lokal, konsultimet publike apo dëgjimet buxhetore me qytetar, atëherë ne kemi shkuar edhe një hap më tej për të parë nëse komunat jo vetëm kanë siguruar një numrin e mjaftueshëm të qytetarëve për të marrë pjesë nëpër këto dëgjime buxhetore apo takime publike, por edhe për të parë nëse eventualisht komunat kanë adresuar kërkesat e qytetarëve të cilët ata i kanë ngritur gjatë këtyre takimeve. Prandaj performanca është matur mbi këtë bazë se sa komunat kanë arritur të adresojnë kërkesat e qytetarëve e po ashtu edhe kur nuk kanë qenë në gjendje që të adresojnë ato kërkesa, në qoftë se komunat kanë arritur që të kthejnë mbrapa një përgjigje me arsyet pse kërkesat e qytetarëve nuk janë adresuar. Në këtë kuadër, ne kemi provuar që përmes këtyre matjeve të sigurojmë një pjesëmarrje të qytetarëve në këto procese, pavarësisht se komunat kanë limitet e veta buxhetore, kanë një varfëri shumë të lartë buxhetore nga niveli qendror, por gjithsesi që disa vegla të cilat ne i kemi dizajnuar edhe në bashkëpunim me donatorët, siç është granti i performancës komunale, sepse nuk është ideja që komunat vetëm të ndëshkohen për kur nuk ato nuk i përmbushin detyrimet e tyre ligjore, për çfarë do arsye, domethënë, edhe kur kanë pamundësi të tyre buxhetore, por njëkohësisht që të jetë një lloj stimulimi dhe mbi bazën e performancës së tyre, domethënë, të arrijnë që të marrin më tepër fonde nga niveli qendror.
Ministria ka publikuar raportin e performancës vjetore për vitin 2019 dhe shihet se ka një progres, pavarësisht se nuk është në përqindjen më të lartë të mundshme, por nga niveli 60-70% shihet se komunat kanë një përparim në këtë drejtim, sepse jo vetëm që kanë përmbushur detyrimet e tyre ligjore për të organizuar këto takime, por kanë shkuar edhe përtej asaj për t'i nxitur qytetarët që të marrin pjesë aktivisht, pasaj edhe organizatat e shoqërisë civile në nivelin lokal, por edhe aspektin e rritjes së transparencës së tyre në procesin e vendimarrjes, sepse në vazhdimsi kanë publikuar aktivitetet e tyre jo vetëm në faqet zyrtare të internetit, por edhe në rrjetet sociale apo edhe në forma tjera. Nga data 18 gusht, Instituti i Kosovës për Drejtësi në bashkëpunim me Iniciativën për Progres dhe me mbështetjen nga USAID, përmes projektit për komuna transparente, efektive dhe llogaridhënëse, kemi fillu me implementimin e projektit Kërkesa për komuna transparente dhe llogaridhënëse, monitorimi i prokurimit publik dhe fuqizimi qytetarëve për të sjellë ndryshime pozitive. Përmes aktiviteteve të propozuar në këtë projekt, ne synojmë që të rrisim transparencën dhe llogaridhënien në komunat e Kosovës, duke monitoruar procesin e prokurimit publik në nivel komune, si dhe duke siguruar pjesëmarrje aktive të qytetarëve në proces me fokus në nën komunat e zgjedhura, në Vushtri, Gjakov, Pej, Prishtinë, Gjilan, Njunik, Deçan, Hani Elezit dhe Rahovec. Aktivitetet kryesore të këtij projekti janë monitorimi i procesit të prokurimit publik në 4 faza të ndryshme: planifikimi i buxhetit, planifikimi i prokurimit, procesi i tenderimit dhe menaxhimi i kontratave, sigurimi i pjesëmarrjes aktive dhe direkte të qytetarëve në procesin e monitorimit të prokurimit publik, aktivitete avokuese drejtuar qytetarëve, si dhe adresimi i gjetjeve dhe rekomandimeve të procesit të monitorimit tek institucionet e nivelit qendror. Hulumtuesit e IKD-s dhe IMPOS janë ende në proces të monitorimit, ndërsa gjetjet preliminare tregojnë se ka pasur sfida në organizimin e dëgjimeve buxhetore për shkak të situatës me pandeminë. Ne jemi në proces të hartimit të një raporti lidhur me procesin e planifikimit të buxhetit në komuna, i cili do të publikohet në muajt në vijim dhe do të jetë i qasshëm për të gjithë qytetarët, ku do të prezantojmë në saktësi gjetjet e këtij procesi të monitorimit. Mirë po, disa nga qytetet për të cilat mund të flasim në këtë kohë janë që këtë vit, edhe për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19, procesi i organizimit të dëgjimeve buxhetore ka hasur në sfida të reja. Disa nga komunat kanë organizuar dëgjime përmes platformës online, disa të tjera kanë organizuar dëgjime me presencë fizike, ndërsa ka pasur edhe komuna që nuk kanë organizuar fare dëgjime buxhetore. Po ashtu, platformat online shpesh nuk janë të qasme për të gjithë qytetarët, me gjithatë është indikator pozitiv që disa komuna kanë ofruar alternativa, ku qytetarëve u sigurohet pjesëmarrje gjithmonë duke qenë të kujdesshëm në ruajtjen e shëndetit publik. Po ashtu, ne kemi vëritur që ka pas edhe vështirësi në respektimin e disa prej afateve ligjore lidhur me procedimin e draftit të buxhetit, e që kanë rrjedhur si pasojë shkurtimeve buxhetore. Megjithatë, përkundër situatës së COVID-19, në disa komuna me të vërtetë është bërë punë e madhe për të siguruar pjesëmarrjen e qytetarëve në procesin e hartimit të buxhetit dhe ka pas numër të kënaqshëm të kërkesave nga ana e qytetarëve. Për momentin jemi duke vlerësuar edhe nivelin e përfshirjes së kërkesave të qytetarëve në buxhetin e komunave, megjithatë siç e cika edhe më herët, me informata më të sakta, do dalim pas publikimit të raportit lidhur me planifikimin e buxhetit. Institucionet publike duhet të ndërmarrin veprime të ndryshme për të nxitur pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje. Në fakt, mendoj që do duhet me pas një lloj sensibilizimi më të madh, që vërtet qytetarët me e kuptuar që buxhetet komunale janë buxhete të tyre dhe janë buxhete për nevojat të tyre, dhe komunat duhet bëjnë një aktivizim më të madh për të identifikuar nevojat dhe problemet me cilat ndeshemi gjatë punëve tona të përditshme, në mënyrë që qytetarët me qenë më koshient për të aktivizu në ndërtimin e buxhetit. Pajtohem që duhet të kemi më shumë mekanizma dhe praktika më të shumëta që qytetari të ndihet në çdo proces, jo vetëm në procesin e planifikimit dhe hartimit të buxhetit, ku përfshihen nevojat, kërkesat dhe interesat e tyre, po edhe në çdo aspekt të rritet ndjenja të qytetarëve se janë pjesë e çdo procesi, po jo vetëm pjesë
vëzhguese e procesit, po edhe vendimarrës në çdo proces të rëndësishëm që lidhet me fatin e kësaj komune e që në rastin konkret ndikon drejt për drejt në cilësinë e edhe mirëqenien e tyre. Kultura jonë faktikisht i ka pamundsu shpeshherë qytetarve që t'i qasen direkt, sidomos leadershipit komunal. Mirë po sistemi jonë zgjedhor, ku qytetarët direkt zgjedhin kryetarët e komunave, kjo në fakt e ka rrit edhe më tepër përgjegjshmërin e leadershipit e në këtë rast kryetarëve të komunave. Unë mendoj që pjesëmarja qytetarëve mund të rritet jo vetëm duke krijuar një bazë të mirë ligjore, apo duke krijuar politika, apo duke krijuar platforma të qasme qofte edhe ato online apo mënyra tjera. Mirë po, vetë leadershipi komunal, sidomos të zgjedhurit, antarët e kuvendeve të komuna, por edhe zyrtarët të cilët punojnë administratat komunale, duhet të tregoj një përkushtim më të madh në raport me adresimin e kërkesave të qytetarëve. Kërkesat e qytetarëve jo gjithherë mund të adresohen, edhe për shkak të limiteve financiare, apo edhe për shkak të limiteve të kapaciteteve profesionale, apo çfarë do lloj arsye tjetër, por gjithsesi qytetarët duhet të informohen se deri ku ka arritur kërkesa e tyre, edhe në qoftë se nuk ka mundësi që t'i adresohet një kërkesë e tyre. Ata duhet të marrin një përgjigje. E për këtë arsye, nevojitet një përkushtim më i madh edhe i administratave komunale, edhe i leadershipit komunal, edhe i antarëve të kuvendeve të komunave, që thjesht të jenë të qasshëm që ti diskutojnë ato probleme dhe qytetarët edhe vetë të binden se ato probleme nuk mund të adresohen me njëherë. Në qovë se qytetarët adresojnë kërkesa dhe nuk marrin përgjigje, atëherë është gënimi më i madh që mund të kenë qytetarët dhe rrjedhimisht ata të heqin dorë nga pjesëmarrja e tyre në procesin e vendimarrjes dhe procese tjera të cilat kanë të bëjnë me jetën publike në komunë. Shikues nderuar, kaq kishim kohë për këtë emision. Ne do të vazhdojmë të monitorojmë proceset në të cilat pjesëmarrja e qytetarëve ka rëndësi etike për ta dhe do t'ju mbajmë të informuar për të gjitha gjetjet. Të gjithë ju që keni vërejtje apo sugjerime, mos hezitoni të na shkruani në adresën tonë elektronike. Deri në emisionin e radhës nga unë Betim Usliu, mirëmbetje.